fikuse. Jo, po fajin, fajin e keni jo, juve. O, jo, jo, që jo, zgjidhni po kse- divanin e gabuar. Po ti, po s'bohet ky sen, nuk bohet, është diçka që s'bohet. E tu kuptu. S'bohet, bëhet, po dhe bëhet. Jo, jo, nuk, është diçka që s'bohet. Qëra, valla? A, e ke larë atë? Apo vjen në lop akoma? Jo. Ua. Do ta laj unë. Ajo më e laj vetë, se tani se di me laj. Nëse shtash po shkej peqe edhe pak. Ajtë se sot, sot. Si dush. Si dush, kur dush, se dush. E i të kuptu. Mirë, mi do shkojmë, do shkojmë. Do ima, jemi, jemi në rregull. Mi jepni mua të thatë ato që fitohen në sfida, edhe këta të ta shikojnë. Mund ta, dhe unë ta shikoj, nëse s'bën. Po në qoftë se kjo grupi tjetër do ta shikoj. Ej, si ja o dha Rozana Radit, o. Këna? Për kinematografi ja o dha Rozana Radit. O, që shë ke kalu keq, ej. O, Allah sa morre. Keq ja ke palua. Po, ja ke dridh keq, ej. Valla ja ke dridh. Pasha zotin. No, a di pse? Se si kjo, si Rozona, si Laerti, a dim, kishe po dim shumë na, po, kishe na jena ma të mëdhejt në vend këtu. Po. Vetëm ata, vetëm ata kanë mësuar. Kishe po dim shumë ato, të vite foli pa lidhje. Po, Laerti, skandalin e fundit që dul tu, tu bo gjeste me Bilbilin, e ka kry, e ka kry. Edhe atë që tha, i tha Kelit. Ali që shumë keshin mu, o zot për breg, tonë kohë më keshin mu. Pse zoti është i madh? Keshni. Po, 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 po dhe me mu. Se po, më ma sa nuk kanë thënë o ti. Ti s'ke dëgjuar që kanë thënë me mu. A po? Sypin. Laerti jo shumë me mu, po jo tjetra. është triga tjetër. Ej, do dalësh ta Big Brotheri me duç, me duç. Me duç me pare. Qërë sa duqi, a di sa duqi, qka që? Shikaq! Qka që duqi?